tjene kolegës, sepse ju i shuajtët kandidatët që do të nxjerë zoti Ali Bejaj si kandidat të Edi Ramës, e thatë edhe ditën e djeshme para gazetarve. Por në kushtet kur janë zbuluar disa emra, për shumbull, zoti Kaplanaj në Malakastër, Ilir Kogjaj në Kuqovë, Naim Gazidede në Dibër, por edhe Sandër Marku në Lezhë, emrat të cilët kanë kontribuar për Partinë Demokratike, zoti Berisha, vijoni të shëndroni, po themi mendimit tuaj se janë kandidatë Edi Ramës? Absolutisht, vetëm të Edi Ramës. Më fale, a e di disa tendra ka fituaj Kaplani që thuti? Shife një. E kam pas shifrën dhe e kam publikuar njëherë, do ta publikoj prapë me që e kërkon. E kam diku. Me dhjetra tendera. Përfshi palatet aty ku u krijuë keq trajtimi më i shëmtuar ndaj qytetarëve tek 5 maj. Ka një problem statutor, ka një problem statutor në Partinë Demokratike, po këtë e në të vërteta. Nuk ka forë që të tërheq Partinë Demokratike nga tendrat. Më fali, pra Partinë Demokratike është e o partije cila merë përsi për tjetë, opozite vërtet, dhe jo grupi të ndërmenve. Sepse Kaplani ka një listë shumë të gjatë tendrash nga pushteti qendror dhe vendor. Natyrisht ai detyruar, s'ka se si, atë telekomandojnë, atë japin para. Prapa u shethate një vot një palat, që është e sigur që në tërsi kjo që po të thëmë këtu, një kandidat një palat është shumë, është në masën të pakten 80-90% e vërtet. Këta janë pra të tillë, s'kan asgjë të përbashkët me popullin opozitar. Ju e patë se si ishin përzije aksionet në qoftë se ka një akt Macbethian të vërtet të Edi Ramës, dhe që unë e quaj më të rëndin, e them me sinqeritet këtë, e quaj absolutisht më të rëndi, përfshirën e kreut të opozitës në aferën e Durësit. Me rënda, pse? Sepse dinoj vend tjetër unë, ku kreut i opozitës të cilire njëja, ishte marrë pengë me një dokument. Dhe ai mbetin kryet opozitës për 20 vite. Dhe populli i tij prishte që t'i çonte në fitore, ai çonte vetëm në humbje, sepse nuk e linte dokumentit t'i çonte në fitore. Tani imagjinoni se çfarë akti Macbethian, ai gjeti një qenje të dobët, po kryeministri s'mund ta bënte kurrë atë. Gjeti një qenje të çmendur mas parave si që ishte ai. Por, kryeministri s'mund ta bënte kurrë atë. Si do ta bënte atë? Po vendi duhet të ketë opozitë. Ti vërtet e lufton opozitën. Po jo në këtë mënyrë. Shfrytëzon rasin që një qenje e dobë si qishtë ajo dhe e fut në klam, në aferën më të të mërshme. Dhe po më thua emra,
mund të them prap, po për këto që të them, ta them me përgjësi të plot, ta them me përgjësi të plot. Zoti Berisha, them me